Shqipja, gjuhë që e flisnim si turqit dhe po e flasim si anglesat, nga Leonard Vejsi. Ku jemi sot me gjuhën Shqipe? Për sa të thirë, kjo temë nuk ka kur farë rëndësi, sepse ata flasin o anglisht, o gjermanisht, o italisht, ose greqisht. Mirë po ka edhe nga ata që udhimset gjuhën nënës, e thonë se në këtë drejtim, ashtu si dhe në shumë fusha të tjera të jetës, jemi mëzybet. Do me thënë si hampa porta, ku futen e dalin fjalë që jo vetëm s'kan të bënë me Shqipen, por si parazitët ja kanë hipur në kurriz e zorë t'i zbresin më. Natyrisht, nëse ingrenazhi instituteve që merren me gjuhën është ndryshkur se është lëmë pagrasatuar, do të presim që secili ta zgjidhë vetë mënyrën për të komunikuar me tjetrin, qoftë edhe me gishta, mjaft të merren vesh. Në kushtet ku jemi, vështirë që fjalët e reja shqipe të zvendësojnë ato që na kanë mbetur, ose nga greqishtja e vjetër ose nga gjuhët latine. Fjala vjen, dyrotak, duket si utopi që tani më ta zvendësoj fjalën biçiklet. Madje kohët e fundit edhe biçiklet e ka humbur rëndësinë. Sepse me shpejtësi është futur nga gjuha anglosaksone fjala mountain bike, që ne e përkthejmë si një biçiklet malore. Edhe nën kres e ka të vështirë ta mundi në përditshmërinë e saj fjalën jastëk, e përjashtim të rasteve letrare. Ndërkohë, ndodhi që u zhduk nga qarkullimi fjala pengjere, sepse fjala shqipe dritare ishte ku e ku më e bukur e tingëlluese. Dhe bëhet fjalë për vitet 80 të shekullit kaluar, kur Instituti i Gjuhësisë hidhte në vazhdimsi fjalë të përdorimit të përditshëm që ne e quanim të reja pasi nuk na ishte mësuar veshi, por që ishin fjalë të kulluara të Shqipes. Imagjino në ditët e sotme të zallamahis dhe tallavas të mendosh se do të mund të zëvendësosh fjalën copy-paste me kopjo-vendos. Në fakt, për gjuhën Shqipe dhe problemet e saj, në vazhdimsi, në punën time si gazetar, kam shkruar dhe herë të tjera dhe kam botuar intervista me gjuhëtar të nderuar, të cilët kanë dëshmuar problematikat. Por, këtë herë, u motivova mëngjesin e 21 shkurtit ku informacioni i parë me të cilin u përballa që në mëngjes nuk ishte të bënte me luftën në Ukrainë, por me gjuhën amtare. Në rastin konkret me gjuhën Shqipe, dhe gjuhëtar profesionistë dhe mësimdhënës gjuhësie kishin zënë ekranet dhe po flisnin rreth problemeve si për gjuhën e folur, ashtu dhe për atë të shkruar. Sepse, për të gjithë ata që se din, 21 shkurti na qenë ka dita ndërkombëtare e gjuhës amtare, dhe si e tillë, është një ditë ceremoniale e shpallur nga UNESCO me një rezolut të veçantë që prej vitit 1999. Duket se është UNESCO ajo që përpiqet më shumë për të mirën tonë, sidomos kur ne kemi të zorshme të merremi me veten. Kjo me sa duket dhe për shkak të traumës që na ka mbetur me kohë, kur fqinjet na akuzojnë ose si narcist, ose si patriotë çartur, ose si shqiptarë mdhënj. Gjithmonë kur lëvdojmë gjuhën tonë, kur mburemi se ajo është nga më të vjetrat në Evropë, e pastaj kur themi se e flasin nja 10 milion shqiptarë të shpërndarë nëpër botë. Gjuha jonë, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Dhe megjithse nga viti 1908, kohë kur u zhvillua Kongresi i Manastirit për çështjen e alfabetit, deri para 2000-shit, për gjuhën shqipe u punua që ajo të pastrohej nga mbetjet e huaja dhe të pasurohej me prurje të reja. Të paktën 20 vitet e fundit, tabloja flet krejt ndryshe. Shekulli i ri nuk hyri i mbar në këtë pjesë të globit për ca e ca gjëra. Gjuha po shkatrohet. Ja ashtu, pak nga pak, por me këmbgulje. Në ballë të punës për shkatrimin e saj janë politikanët. Të dytët që po i vënë shkelmin sa të mundin vinë gazetarët. Dhe pastaj, pjesa rinore që duke përdorur high-tech-un nuk din më ku mbaron shqipja e ku fillon anglishtja. Sepse këto dy gjuhë po grushetohen kaq fort me njëra tjetrën sa nuk është vështirë që pas disa vitesh të kemi një hibrid. A, B, C, D. Historia përsëritet, sepse edhe në ndikimin e administratës osmane nuk dihe ku fillonte shqipja e ku përfundonte turqishtja. Na bëj kabull një rixha ju rusun efendi. Jan fjalët e Hito Lektushit para se të ekzekutonte bimbashin e Gjirokastrës sipas vendimit të marrë nga Komiteti për Lirinë e Shqipërisë. Shprehja është e huazuar nga filmi artistik Liria Vdekje, me skenar të Vath Koreshi dhe regjitë Ibrahim Muçës e Kristaq Mitros. Brenda fjalisë ka 7 fjalë, ku 3 janë shqipe, 4 osmanisht, por që në përfundim sipas zhargonit të kohës quhet një e folur shqip. Po aso kohë të paktën kishim justifikimin se administrata osmane nuk e pranonte shqipen si gjuhë zyrtare. Ndaj në zyrat e sultanatit flitej turqisht, në shtëpi shqip e në rrugë shqipo-turqisht. Elif, B, C, Gjim, Jazi, Hemze, do të reciton të alfabetin komandantit turki gjandarve mësojnë se Zdafin, e cila tek filmi mësojnë Toria, donë të tua mëson të vashave gjuhën shqipe. Sot është edhe më keq. Duke ndjekur emisionin televiziv, Shqipja Rezikuar, një prodhim nga Top Story, më shumë nga gjithë shkamra në vesh fjalia një zyrtare të lartë të shtetit, e cila teksa raporton në një komision kuvendor u shpreh tekstualisht. Nuk ishte treguesin e likuiditetit, aty si definition. Kështu është për projektin e First, të insurance që kemi ne aty. Besoj o morëm vesh, se kaq rënd nuk ka qenë as Fatos Nano, i cili kishte padogan fjalët e huaja në shqipen e tij.
Pas zyrtarve politikanve që dalin kohë e pa kohë në televizor e nadhurojnë me fjalorin e tyre, ku mund të dëgjosh si breshërimi tralozi fjalët abrogoj, kontinuitet, delete, research, afirmoj, evitoj, avangard, definitive, të tjera pa fund. Më pas vin gazetarët. Të lexosh shkrimet e tyre sot është një tmerr i vërtet. Dhe më së shumti bëhet fjalë për ata të sistemit online që janë krejt të lirë pa filtra. E bëjnë çfarë të dojë qefi, se nuk u kërkon kush llogari, sepse gazetarët e gazetave, të mësuar ndër vite me një farë discipline ku redaksit kanë pasur funksional redaktore korrektor dhe mundësia për gabime trashanike, por dhe ortografike ka qenë në kufit e ulët e saj. Vetë ky shkrim, i cili ka në thelb të tij mbrojtjen e shqipes, ka një turli fjalësh të huaja, të cilat janë në përdorimin e përditshëm dhe duke qenë, më duhet të mendohem pak për të gjetur përshtatësit. E ka më të lehtë të përdor një mbivendosje të huaj, por që ka marrë qytetarin. Por problemet të mëdha ka aty ku në fakt nuk duhet të ketë as edhe një gërm kapim. Ato janë aktet zyrtare të protokolluara. Po të lexosh disa prej tyre, kupton përfundimisht se administrata është e mbushur me ignorantë të cilët nuk marrin guximin as të blejnë një fjalor drejtshkrimor për të qenë të saktë në hartimin e teksteve. Dhe kaq duhet për ta varrosur gjuhën tënde me duart e tua, se në këtë rast nuk i kanë fajin as armiqtë as pushtuesit. Ndaj, pa qenë shumë vonë, duhen marr masa ndaj një gjuhe për të cilën pretendohet sot e gjithë ditën, se u ka dhënë të tjerave e nuk ka shumë nevojë të marrë për qëllim që të plotësoj bëshllëqjet e saj. Sepse nuk është në një çudi e madhe që për shkak të vjetërsisë së saj, shqipja duket dhënë nga vetja edhe shumë gjuhëve të tjera. Nuk besoj që nga kjo të mbetet më gojë hapur ndokush për të nicur nga akuzat se i doli koka muhabetit. Nga një gjuhë që sot konsiderohet e vdekur, latinishtja ka dalë italishtja, frëngjishtja, spanjishtja, madje dhe romanishtja. Kush e njeh historinë, e di mirë se si është formuar anglishtja. E që ti bie shkurt. Anglishtja e sotme ka ardhur si produkt i gjuhës britanike të vjetër, gjermanishtes që e sollën anglosaksonët, danishtes e suedishtes që e sollën vikingët dhe sidomos e frëngjishtes. Gjithçka ndodhi pas tërheqjes së trupave romake nga ishulli dhe vendi u popullua nga fiset e tjera të Evropës veriore. Po shqipja, pa u mbështetur mbi baza shkencore, sepse ky shkrim nuk merr përsipër një gjë të tillë, por me një deduksion të thjeshtë, padyshim, edhe ajo ka dhënë nga vetja e saj, ashtu siç vazhdon të marr sa nuk i mban kandari.